Vetëm do të rokitje. Ashtu vetëm do të rokitje. Do të thashë do të rokase. Me vërtet falenderojm sponsorin Upcom Vodafone, u lajtiza, u rikthym studio dhe herë me ca dhëna fantastike, por pasi të flasin ai. Kush mo? Ai i suksesshmi. Historia e suksesit mbar botën që e kërkojnë gjithë për kryeministër. Je plasi nga Nadi Plasi. Ju është kryetari ose OBS, mor ose OBS. Bravo, me kryetari ose OBS, mos kujtoni ose OBS për të një. Kot nuk bëhet jo OBS. Është e vërtet. Duhet ta bëjnë OBS, duhet ta bëjnë. Duhet ta bëjnë, ne jemi me të mirët, por ju që falni mua tradhës, ju që jeni si unë, un leh, edhe ju lehni që delni kundër ti. Sepse e vërteta është që ai i di të vërtetën. Ne s'dim. Për shembull, ma nxjerr më çfarë tha për Suedin, është mjesht. Ale se për Suedin vlesni më që ka lënë lira kështu. Disa ka Suedia apo? Sa ka? Ja ta thot ky. Ja ky kompjuter. A dini që Suedia sot ka numrin më të madh të vdekjeve për 1 milion banor në planet, ndërsa Shqipëria ndër më të ultit? Fal, një sekond, si tha Suedia ka numrin më të lartë. Më të lartë botë. Po. E tha gjithmonë. Ma jeni të sigurt, more? Po si jemi të sigurt? More, jeni të sigurt ju dy? Jo, jo, po ti. Si ti tani që ngjë i çuditshëm atë, ai thotë që jemi ministri i vendit. Po ne tani si në botë vendin. Po ku ku di ti më bla? Domethënë ai tha që në botë. Po e di ai ç'a thotë bla. Po e di ti sa ka lexuar ai apo jo? Ha. Po ti ta ke, domethënë ai ka bën që duhet të pandemisë. Ai ka ekonomist, ai ka marrëdhënie me botën. More, jeni të sigurt që Suedia ka numrin më të lartë vdekjeve? Ne dimë fare se ne dimë ç'a thot televizori. Po. Ç'a thot ai Suren? Ha. Ai Suren thotë që por ka një vërtet vetëm. Ata shohin ç'a thot kush? Organizata Botërore e Shëndetësisë u vlaçi numron ditë për ditë. A është ky kryetari i OBS-s? Ja, është i OBS-s. Atë kur të bëhet kryetari i OBS-s do të dëgjoj për shënun. Ja ta dëgjoj për shënun tashti. Po nuk e beson. Se e sa ta është. Po nuk e beson për shënun, ti e beson për shënun ti. Jo, ora. Çfarë beson? Shikoni të dhëna. Ja shikoni për Suedin. Ata të marrë çfarë të Suedin Excelin, shikojeni. Excel me dakor me Excel. Po çish Exceli, urdhë. Ja shikojeni. Ha. Suedia ka 423 të vdekur për 1 milion banor. Ndërkohë që Spanja ka 580, Anglia ka 558, Italia ka më shumë se Suedia, Franca ka më shumë, Belgjika ka 814, Andorra 860 dhe më shumë se gjithka, San Marino me 1238 të vdekur po atë çfarë konkluzioni nxjerrti nga ky? Pra, nuk qen ka më Suedia me numër. Mirë, dakord. Dakor, mund të jetë lapsus, se ndryshojnë. Si lapsus, se dolin vend 10 Suedia nga vendi i parë. Po pse nuk nxjerr konkluzionin tjetër? Që të gjitha ato që pe, numrin aq të lartë të vdekjeve, janë vende demokratike. Demokracia është e rrezikshme për shëndetin e njerëzve. Pa ja, po kush kush i dëgjon? Kush është më i suksesshëm, ky apo Asadi? Maduro, Asadi, Rama, i kanë të dhënat dhe kanë mbrojtur shëndetin e njerëzve shumë më mirë se këto vende demokratike. Belgjika katastrofë. Suedia vend normal. Pra ne duhet bëhemi vend diktatorial. Po duhet bëhemi, më ne jemi. Jemi po më shumë të rëshkasim në demokraci. Ne duhet të rëshkasim e vërtet. Se mos ta bëjnë gjykatë kushtetuese. Mos bëni zgjedhje. Se mos bëni reformën zgjedhjeve. Se me 31 se mos bini dakord, more. Jo, pa bini s'ka gjë. Ë? Po kodush. Si kodush? Listat hapura, listat mbyllura, morrove të rrova Brisë Kuperberit, kryetari për listat. Ashtu e? Po ashtu. Ua, pa mos e padë mo. Pa mirë, pa dhe majorancë, po tjetë prap kryetari pranon kushtë. Kuto, majorancë, minorancë, minorancë, majorancë, mjavullin, që tjetë të përfan kryetari për listat. E hoqa këtë unë, se më pegon të kjo. Pra, ta fuse me unë këtë, fute dhe t'i këtë dush, gjaj vend dikun. Do të gjaj vend dikun. Një sukses tjetër i madh i rilindjes. Do flasim për suksese. Ai flet për suksese, un flas për suksese. Edhe un. Ti flet për suksese. Bilum flas për suksese. Sukses jashtë zakonshëm ka parlamenti ynë. Patjetër. Çeve nuk heqen. E Zoti Veluçi i ka transformuar njerëzit. Po e merr një njerëz e rilindat njeriu. Ja, ma shikoni deputetin Jelisheri kur ishte para se të rilindte. Ma nxjerrni pak. Ja, ishte bjot. Bjot. E marrin aty në parlament. E merë more gëja lëtë pen. E para punë së ta rilindë të bënë brëmë. E rilindë e bënë tri. Pas taj ta pjekë dhe herë, ta bjenë mosh po brëmë. Dhe e funë parlament. Kja është rilindë. Moda, more, moda. Rilindë dhe jeni sheri nga bjot dhe brëmë, more. Ja, e ka rilindë e ka kësynë brëmë. Po, së bëjë për shtypje, ja. Dhe ti mor gati, ashtu, jo. Dhe ti rishtë të qëmë.
Veliu t'i shkoj më shumë dhe ati tjetër t'i shkoj më shumë të. Po, nese, kjo është sukses tjetër, kjo është një sukses tjetër, e kupton, i rëllindjes. Pritë, se ka, është kjo gjagji këtu, po. O e morëm ne dje, me lesht në këti. Po. Pa sa kohë u morë me tjetër që tha u kam qime ka qorela. Po, ashtë të vërtet. A kupton që parlament leshi është, ashtë mërët njëri me... Ashtë të vërtet, dhe kemi problemet në dha... Parlamenti Shqiptar ka problemet në dha leshi. Duhet ta themi të vërtetet, ka problemet në dha leshi. Po, mire, pse me qatë meremi ne, me njerëzët të meremi? Po, e drejtër, burë. Po, e lehe tani mi e kine. Po, shtë vërtet, këtë drejt, ti këtë drejt. Me leshin do meremi ne, me leshin pra do meremi. Me leshin, po meremi me leshin. Me leshin e parlamentit. Kjo shet, e ke parasysh? Kush? Kjo, kjo. Fytyra shet, do me thënë. Shet lesh? Jo, jo, shet në vitrin, jashtë. Se kuptova? Se kuptova? Se kuptova? Oqi. Oqi? Ud. Ja nga për këse dhe? Thona ndë nga jugu, faqa, shet... Heee, e, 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 Ati e surek me tila muabete me rëni? Po që ata bëjmë të rëditën e... Kastravecëm këto muabete ka... Me gjitha te, ka dhe një lajmë të mirë. Me gjitha te? Me gjitha te, po? Surelit. Po. A i tjetër i Surelit ka dhe një lajmë të mirë. Ha, mor! E di që ato hapet? Ha, bordelot! Për për arsye mjekësore. Ja, ti e ke mendje ti, ti e ke mendje. Po ja, çfarë më tha miku im nga Pokradeci që kemi shok përbashkët. Po. Sa më duket tha se do të ndaloj udhrat si lëndë narkotike. Po, po, atë mendojnë që të legalizohet ashashi dhe të ndalojnë hudrat. Udrat. Dhe udrat përdojnë si ashashi vetëm për qëllime mjekësore. Kjo, ma nxjerrni të lutem poshtë çfarë do na lejojë. Na nxjerrni atë poshtë. Na nxjerrni atë poshtë, ma nxjerrni atë poshtë lutem. Ma nxjerr atë. Ashtu siç qysh prej fillimit të qershorit, do fillojnë të hapen njëri pas tjetrit dhe në vijim kantierë deri ndërtimin. Kantieret e ndërtimit. Do hapen kantieret e ndërtimit. Po nuk e janë mbyllur kur më të kanë gënjur. Po se kanë, po të kanë bashkuar. Po kush i mbylli në ditë kanë? Ato zorrët që quhen elefant. Edo. Kam punuar mëngjes drekdar. Ato betonierë. Është prill. Jo, mirë, mirë se duhet të do punojmë, do betonojmë gjë. Po si çmo po them? Po ti qyrë do kish të hapen me datë pa të hapur e kanë gjënë. Do datë hap gjykata. Dgjoj, dgjoj. Si gjykata ti ke të mbyllur. Në Tirana po rivalizon Manhattanin me kull me building. Dgjoj, dgjoj. Me gjëra çela, qill gërvishtës. Po se edhe ju. Në Shqip, ë? Se edhe ju e mbani vetëm për artistat. Linda, çau çilli, Linda, çau çilli, çau çau çau. Dgjoj, dgjoj, se e mbani vetëm për artista ju. Urdhro. Tha ministra, kjo është sportist. Tha ministra që ju artistat edhe sportistat duhet gjeni punë alternative. Po. Të bëni pak llaç, fleksibël. Të bëni pak. Po. Ja. Po po ndërtuam socializmin, na prishët ju. Erë prishën këna. Do ta ndërtojmë prap socializmin. Do ta bëjmë pak, na pak do punojmë të tjerë. Kapitalizmin se do tum dot. Po. Por po ndërtojmë socializmin e ri tash. Po. Po rilindim. Po rilindim. Ne po rilindim. Do punojmë të tjerë na pak. Socializmin nga ishte, edhe rilindim. Po. E morëm socializmin, e futëm edhe herën nga kadal. Dhe po e rilindje, nxorëm dhe po e rilindje, ma po jo. A rilindje ajo që thamë sigurimi shtetit Fronti Demokratik me fotografi? Ashtë të vërtet, ashtë të vërtet. Mi po ka dhe një lajmë të famë në shiva. Me ja dhe direktivat i ka qartë, a i deti ka qartë, a ty kjo e ka synimin qartë, vla. Ja shikot sa shumë i duhet Shqipëris, kjo që nga të regon kjo. Jo kjo i Surelit, a i tjetëri. Pa herë që nga nga trua dhe tërkona. Por, fundjava pa makina, do të mbetet në fushi edhe dytë shtuna e të djela për të rikthyer pas sezonit verës çdo të diel minimalisht nga tetori dhe deri në marsin e arshëm si një moment i përjafshëm kushtuar ajrit pa ty makinash, familjeve, të moshuarve, fëmijëve dhe mjedisit, mjedisit ton. Shiko. A shqyre, a shqyre. Gjilla pa makina e? Oh. E. E dhe pa makinë, më fali sekond. Po një që është lodh gjithë javën e do të shkojnë në Durrës. Po të pushoj më, do si se po ti do të shkojnë gjithë javën do shkojnë në Durrës, lënë prap djatë. Po jo më do pushoj. Në mor shtëpi. Ë? E dhira është për të ndërtuar shtëpi. Një smet. Po të më shkoj, do më shkoj. Po jo do. Do më. Po s'ka do. Po shkoj, shkoj dielën marrë le për punë, punoj në plazh. Te dhira është për pushim, sepse shoh shqiptar, të lutem, a mund të themi gjë se s'ma mbash shpirtin. Unë. Shifja ca koqe, po. Shqiptarë që thonin, mire ka, thoshte, sepse ja, edhe karantina, thoshte,
na bashkoj me familjen. Ashtu është. Por i me fëmijët, bravo. Ashtu është. Po. Ja, të dielën për shembull. Ti identifikohesh, mor. Të dielën për shembull. Ha. Do marrësh fëmijët dhe do dalë xhiro. Ku do të çosh te liçeni? Po për te liçeni. Te liçeni, te liçeni. Kur do dhe këtyre ju deshit ti mbylli Edi Rama në shtëpi që trim me familjen. Po ashtu është. Ata tipa që e kupton çfarë koqesh? Eksakt. Çfarë popullor? Ulliri, ulliri, mëre. Ulliri, mëre. Ulliri po bësh. Ha pra, ha. Ulliri, ulliri. Ulliri që i lutën kryeministit, na mbyll që trim me njëri tjetrin. Që trim me njerëz të shtëpi. Ashtu. Prandaj ti pse çuditesh që këta koqe? Po, thon kë shumë mirë më thot. Edhe un jam me këta. Mirë pa makina. Me këta pse? Jo po pse, sa i thot. Jam thoj. Ambienti thot, duhet kemi ajrin e pastër, këto gjërat, të lozim fëmijët të moshuarit. Po, për parçë. Të moshuarit nuk luajnë golf aty në para pallateve. I kanë fushat ja ka burgjys luajnë. S'luaj, është vërtet. Fëmijët nuk vranë. Duhet të diela. Se marrin makinën edhe bëjnë gjë. Marrin makinën e babit dhe shkojnë nëpër qendra tregtare. Po lozim on lulishtë ja ka bërë. Jo ka bërë, më i keni në çdo poshtë. Po çdo pallati ti ke lulishtë, golfi, tenis. Gjitha sportet i kemi aty, I mor, por, do t'jetë një alternativë shumë e mirë se do bëhemi ekologjik. Unë them që i erdi koha këmësori. Po, po, po. Dhe të gjithë do t'a bëjnë, do të qarkullojnë e për Tiranë, si kë personi që doli me katër kamshin, edhe përri ekologjike gjithë shetë, anë gjithë full screen t'lute. Kale zëtë shpirti, ekologji e gjallë. Njët ekologjik. Këtej, këtej majtas, të përblok. Rofshe jën velije që nga ekseve Tironin, që nga ekseve Tironin ekologjisë dhe kamësorve. Rofshe jën velije, ha? Njët ekologjik, vla. Aty ke shokun e gjatë, shokun e mokë. Atë shokun më të mështë të ke aty. Anë mirë, balen pak, malë shok pak se i këtu e të zvetë, këmë e kujtë, sabash, sabash. Ja, më kërë zidhja, më. Po e zidhja, më, sepse ku ka kafshë shërru se... Po, po, është zidhja, se ishe ti hypur, unë të e të hekë. Bëjmë zidhja ndryshe. Si. E duhet me bodhe i herë, unë do marrë mushkë, radhën tjetër, se ka, duhet më shumë maj. Ta shti, do me thonë që ke fjallin të tëtore e mrapa, masi të kjenë blokue, djela pa makinë. Po sa orë të dush mërë, mi afton të hypi unë mushkës, ti të rriqe. E rarë mirë, mund të marrë dhe gomare, për shikojët e tonajit. Po, jume, a i me këte edhe qalon, të imagino me mua. Ti, do marim i mushkë. Marim i mushkë. Topash. Tjetë si tjetë. Tjetë si tjetë, e marim, e mbajmë këtu, në borë të Nuk kam preferencë, po ta u them e marrim femër që edhe ta mjelim. Ne hapi qumshi mushkës me uly, qumshi mushkës e plumbi pushkës. Po. Ere, ere, qa bëni kështu, qa bëni kështu. Çfarë bëj mu? Vazhdo ne vazhdo. Ju me vani surel çu kafshësh? Çfarë kafshë? Çfarë kafshë keni në surel? Edhe pas kemi. Çfarë kemi ne? Edhe ne. Edhe leopard gjen këtu. Gomar keni? Si e skemi? Ah, po. Sa të duash. E pas keni të zgjidhur. Sa të duash. Madje madje këtu gomarët këndojnë vend të gjelit të mëngjesë. Ah, sa mirë. Po punon gjithë ditën. Ua. Ua. E diti që gjeli, do të thonë Se thënë do të gomari në vend gjeli, për qëse këtë në vend gjeli, këtë në mëngjes, atër e gomari, se gjeli si regull, bje të flerë... Me pullat? Ja. Gjeli fler me pullat? Ja, bëjmë pa gjerë nga dhe. Ke gabim. Ua, për ke gabim ti? Ma ke gabim ti. Po fa, me kë fle gjeli? Pa ta themu në flen vete. Jo, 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 fal, e kisha kuptimin seksual. Fle mas pullat, e kisha kuptimin seksual. Pa, jo, kuptimin seksual. Ua, për gjeli fle me pullat. Po, po, po. A thonë, u fjeta me Filane, që mos nxjerrim dhe emra se ne nxjerrim ja, Beliu. Ne kemi vend, e kemi. Gjeni fle me pulët. Pavarësisht se fizikisht fle po. I fundit, po. I fundit të çohet i pari. Pasi ka fjetur me pulët. Po. E ato flen. E ato flen. Ky fle, ky flen vetëm po, i fundit. I fundit. I papar që çohet i pari. Po. Se ka se mos flet ai tjetër. Vetëm gjelin surel ke keni ju? Jo, jo, dalë, them që ka gomera valla ose kështu. Që keni vend gjelit ju domethënë. Nëse, po për ju, ju e keni. Ata që këndojnë. Po po, ata që këndojnë. Po der keni?
Sa të duash? Jo, jo, një dua, u keni. Kemi një, po. Luc Kaku të zgërryet aty? Sa të duash? Pa, pa mirë. Me gjithë. Qëna mirë që nga zonë e pasur? Pa mirë, mirë. Kan kafsh, pa atje kanë edhe... Ha. Kanë edhe, si ka të thonë dikur, baron, princ, më ndimo pak, baron, princ, Ha, çaj, bej. Më i madh, më i madh. Më i madh se princje? Mbreti është, a kush është? Bravo. E si është thjesht mbreti? Lart madhërie. Okej, okay, ose nëse është i gjatë, thirret. Lart madhërie jo, gjatë. Ka atë, lart. Kje? Atë që ka thon ky. Kush ky? Lart gjatësia. Ja ta dëgjojmë pak si e thak. Ky, ky. Ky. Jo ky. Faqeziu, shifë si është nxirr. Ky. Postime Facebooku të nal gjatësisë. Da nxir një full screen, mund ta kërkoj, mund ta lypim full screen. Mund ta lypim full screen ta shijojmë, tamam, ta shijojmë. Postime Facebooku të nal gjatësisim. Nal gjatësisim e tha. Nal gjatësisim. E ka thënë dy, e ka thënë edhe një variant se kështu i thot mendja nal gjatësisim sipas tyre. Po. Ku ta ke gjetur? Jo, ka ka i problem vetë. Ti më ndersh, nuk ka nevojë që të luajmë lojë. Ha. Aty që ka marr këtu në televizion. Po, se ka një problem. Ha. Ky është me clearing. Ja morëm në fytyrën që e nxorëm te kënga. Ky na merr në gjatësi. Ky na merr në gjatësi. Jemi baras. Për herë pa ekskluzivitetin. Okej. E fus dorën kështu se edhe un jam pjesë në një farë mënyrë po se këtyne. Ti surratit këtu dhe këti këtu. Sa ka prodhuar në gjatësi? Ky surrati këtu poshtë i surrelit. Çka ke? Çka ke? Parë në tetor të 2015-s. Ka për me në gjatësin. Ky surrealisti. Që u desh 5 vjetë në gjatësia që të bindë në gjatësit. Surrelit e të bindë edhe vetë në gjatësin që është në gjatësi. U deshën 5 vjetë. Shikojnë pak. Këtë? Këtë, po ndryshe. Partisë dhe udhëheqësi të saj të lavdishëm largjatësisë së tij dhe largjatësisë së tij të dashur për popullin ton, të bindur në programin e partisë dhe direktivat e udhëheqësit ton të dashur e të lavdishëm largjatësisë së tij, duke i uruar shëndet e jetë gjatë partisë e largjatësisë së tij, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk natën e mirë. 5 vjet. Udhëheqësi ynë i lavdishëm dhe i dashur për popullin ton largjatësia e tij, se atë që sta bën Obama dhe Perëndia, ju a bën shqiptarëve largjatësia. Arritje titanike të partisë tonë dhe largjatësisë së tij të dashur për popullin. Në letrën që punojësit e minerës së tatimeve i kanë. Atëherë, shiko, u deshën 5 vjet. Po. Që aty ti mushë mene që është në dy. Ti je në largjatësia. Ti s'e them dot vetë këtë. Largjatësi. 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 Të themi të vërtetën, këtu ka dalë publikisht dhe është bërë publike. Por unë jam nga ato tipa që nuk du të marrë autorsin që së më takon. Po. Për jetë parë, unë e kam parë, duha t'ja përmend emrin, personit që e kishte për, e shkru diku. A, në Algjatsin? Në Algjatsin. Po. Ilir Seci, në Amerikë. Mm. A e kishte përmend i pari, se s'kam nevojë t'i marrë kuj autorsi, kur diku shë ka, është mirë t'ja përmend me emrin. Ilir Seci, a e ka përdojë. Tu po vjedhin tokën e Ismet. Po unë zdu t'vjedhë, dhe, a më falj. Am lejoni mu me jetu i shtatë se pa vjellë. Se tha dhe kryeministri, ky që kemi, tha unë tha nuk vras, nuk vjedh. Mi më prit, kur kam një donë dhe për herë të parë për kryetar bashkije pa? I Tiranës, i tha rivalit, nuk shkoj me grunë e tjetrit. Këtë radhe kishte heqër nga fjallorit. A, kishte, po ki nuk shkoj me grunë e tjetrit. Po, e kishte heqër nga fjallorit. A, kishte heqër nga fjallorit, këte, nga... Ka fjes nuk vras, nuk vjedh. E, qar, dhe vërtet, Shiko, po bota e evoluar, njeri u evoluar. Ka ikur dhe si koncept kjo. Graf, i kemi. Kush i kemi? Jo, falemnerës, dhe më thonë, nuk hymë taj sekt që i kanë kështu. Jemë baba bote. Se, a ka mundësi të më lini mas bota atë ku jam, dhe më thonë? A mundë me bota pak për bëndaj taj bota jeme? Ku? Bota që është mas asaj botës. Po s'ka, në botë tjetër është për para, nuk e kemi mapa. Dume nej, këtu ku jam, mas botë dume nej. Po. Mojmë ka ba përshtybi diçka. E kemë dëgjuar... Kam dëgjuar. Në gjatësin e ti... Pa tjetër. Që thot, do kthehet virusin tetor. Po pa tjetër. E kemi dëgju. Gjithë ju e kemi dëgju që thot, do kthehet tetor. Jo, do kthehet virusi. Po. Val. Val. Po kthehet din të tëra i smet. Mojmë kam një pytje, e di, edhe ti e di? Gjithë e di këta. Gjithë sureli e di. Mos e kam dëgjuar nga ky. Mojmë ta bëj pytje ty. Ha,
di virusisht ti. Po ja revir, të amane se qa i edhe ti e buridheut. Ate e ka thënë kryeministri e buridheut. Po më fali se këtë ashti, kryeministri flet virusisht. Po kryeministri, sa gjera di kryeministri. Pra di virusisht. Virusisht e rusisht. Di gjurë viruseve, ka fol me viruset dhe i kanë thënë viruset që do këthejmë në tetor. Po e se di piperisht. Edhe ka mbase di piperisht, ka thënë pipero. Dhe pipero ja ka ose është mbetë që qarkullon në Surrel. Prandaj thotë dhe kryeministri që dilni të dielën se virusi ikën të dielën e vllah. Ka pushimin e vet. Dhe ka pushimin e vet. Dita pa makina, virusi rin këmbë dhe ngel. Ngel. Shiko, shiko. Ka ndonjë gjë qarkullon? More një pyetje, dikush gjuhën e viruseve dhe ka marr kush konfirmimin që në tetor kthehet se s'bën? Pyet komitetin qendror që ka për. Komitetin qendror që ka për virusin. Po ky flet emrin e komitetit o vllah. Mirë, ky dakord është Spokman. Çfarë është ky? Spokman. Çu quhet? Anglisht. Ky është zëdhënës. Nëse po e për shkakun, në ty që ka i staf. Anglo-Saksonia mund. Duket vetja si gjela. Edhe ti Anglo-Saksofonia më dhe për mirë. Saksofonia më dhe unë. E shiko, sepse ky, për gjërat që nuk dihen. Ky e kemi për këtë apo për atë? Komshiu i këti në Surrel. A, po, po. Komshiu i këti në Surrel. Komshiu i këti në Surrel. Në algjatsia ti. Po. Thoshte, kur presidenti Meta nxori një dekret për Tërmetin, nxori një dekret. Meta? Po, po. Mos binte Tërmet? Jo. Njoftoj që mund të binte. Mund të binte, tha Tërmet. Jo? Po. E sa gjera ka thënë? Ja ma nxit pak regjia Meta dekret për Tërmetin. Situata e presidentit është e rëndë. Dhe nuk duhet i shtoj më shumë vëshirësi në perceptimin e realitetit. Tërmetin ai e ka shumë thjesht në nxjerrje një dekret të shtin. Por, si që një parë, jam kursyër dhe vazhdoj të kushtohem sepse realisht. A dhe gjove gjëti? Ere qa tha se... Qa tha? He se gjova une, gjova une. Gjova qa tha? He që tha do t'japim një dekret presidentit, tha të shtytër medin. Galate! Galate! Të shtytër medin, sepse pat... Presidenti pat paralajmëru që mund bjerë prapë, që ku kishtë të legju, he? Dhe dolem pastaj këto... Edhe ra! A i sa do bjerë dhe ra, në fakt. Mi po dolem këto gjatë qka e... Jo kishë lotë, si e ka emrin e i vogli, more. Rëm braqe, more, se... Qështë ne me kishë lotë, në dishtë patë? Shikon që pa të në thonë për deklaratat. Shikon një pak. Gjatë qka... Por duhet të them që kushdo që e ka hapur lajmin e rem për këto tërmetin e madhë që pritet ndodhë të norën 23:30, ka kryer një akt të rënd kriminal të dënueshëm nga kodi penal. E përsëris është një akt kriminal dhe ne nuk do të lëm gur pa lëvizur derisa të zbulojmë autorin e këtij krimi, i cili do të paguaj me burg. Tërmetet nuk mund të parashikohen. Mbaj pak regjia, mbaj pak regjia. Gurët lëvizur nga tërmeti, pasaj, se thash, do lëm gur pa lëvizur nga tërmeti. Gurët lëvizur nga tërmeti, po, sa akt kriminal që sepse nuk parashikohet, dot tërmeti, si që nuk parashikohet, dot, se duhet kesh muhabet me virusin me të thonë po vi. O, ti ispet. Urdo. Bëjmë muhabet serios? Urdo. Virusi është gjë më e parashikohet. Se më stafusin burg këte më kam halë që ka... Gjashkën. Gjë mëra tjetërin që tha do vi virusin... Ramën. Po nuk e fut njëri. A se fut njëri? Ja, ja. Oke, edhe një që, dakon. Se edhe... Po që e puna për biografi, nuk ka në një familjar me pistolet që tjetë... Qa, Dali Ardi Veliu, të këtu. E vërtet, e vërtet. Po puna është tu, Ismet. Tërmeti nuk parashikohet. Se ku e gjeti Meta, kjo a debat. Po. Thonë që kur vete që ka bërë këto lëvizit këtë periud, bisedon me UFO. Me UFO. Ka më gabet. Bisedon e dina ta e thonë. Ndërsa, virusi nuk është e vërtet ajo që thua ti që nuk parashikohet. Sepse virusi u identifikua që në fillim u zbërthye struktura RNA-s. Po. Ka kaq dekada që merret shkenca me virusin. Po. Dhe natyrisht që virusi dihet. Virusi dihet, po ka gjë se shiko. S'na thonë? S'na thonë. Po që virusi dihet si është, si për habet, si po di të kanë 13 vjet që s'e kanë gjetë çfarë si vaksinë. Kush tha më? Ah, s'e kanë gjetë, që s'e kanë gjetë vaksinën e që s'bëhet vaksina atyre atyre këto. Tjerë gjona. Po. Po që virusi, të thua është për virusin, që nuk dihet, po dihet, mori smet. Ta shtje e hedhin kur du, e të thanë e hedhin kur... Ja, për shumë të themi gjohën ty. Po. Ko erdi puna që erdi në Itali virusi, edhe ne, unë, ti dhe shumë njërës i ne, thoshin, merë masat, mbyllin, jo, thoshin, priti sekundë. A i gjë, duhet të vi, të ketë një kontakt personi me virusin, pse duhet e kontakti, që të shparës e pandemija,
duheshi që ti të kishe një histori takimesh dhe kontakte që thoshe ky e mori nga Italia, Shqipëri, nga Shqipëria, Kosovë etj etj dhe që thoshe po pasi se kishin kaluar që në janar. Po pasi se në janar që hop. E vërtet, e vërtet, e vërtet. Ja mirë gjeti gjajin e jamë gjeti edhe braçën, edhe braçën, edhe braçën, edhe se do braçën nuk do jep gjatë braçë e te kalojm braçën, s'ka thon ti ajtën gjah. Po. Është tallë me këta që kanë parashikuar, por dëgjoj. Megjithëse mund pëlqen ky. Braçja. Jo, ai tjetër i surr prap morti braçja. Kur bën kështu poshtë, kam fjalën për del ky. Atje nelt. Ai po po po. Kur unë them poshtë, unë flas me po, me superlativa. Me, jo më vëlla. Me surrealizma. Me antitank, si vje. Po, jo më me antitank. Antipod. Me antitezë more. Ah, antiteza more. Çka ke me tezën e vëlla? Ti më ke fort hartira. Kur tezën. Kur them ai poshtë, ti më ndonë ai lart. Po. Ë, sa im pëlqen se ai është nga ato burra që o fole majo, ai flete e mane. Në në çave. Edhe unë. Ai ta dëgjoj. Edhe unë kam të njëjtën karakteristik, atë që bëj e them edhe. Atë që bëj. A ose aha. Ja ça sot, ja ça sot, ja ça sot. Sepse unë them atë që bëj dhe bëj atë që them. Se se unë më hokshire se një lokshire. Çfarë gjuhë ishte kjo? Latinisht. Latinisht, e? Po. Nuk e di as e saktë, po është kjo. Diçka e tillë, domethënë. Po që them atë që bëj, bëj atë që them. Është vërtet, është vërtet. Ma nxjini një gjë nga ato që e ka thënë dhe e ka bërë. E keni vjen direkt mas kësaj. Po, mfal. Jo atë. Jo këtë. Ha, u po. E ka thënë në 2018. Po. Çfarë thot aty? Aeroporti i ri i Kukushit dhe një paralajmërim më përgojoni tre dënse sot një vit më do të jetë i më i bukur se këtu. Sot një vit. Sot një vit ka thënë 2018. Po, për 31 dhjetor, pra në 31 dhjetor 2019 do të ishte. Po, po po vjen 31 dhjetori 2020-s. Do bëhet më i bukur se kaq. Kur? Do bëhet ke teatri. Po kjo sa për i vit. Do bëhet do bëhet teatri, pra. Aeroporti Kukushi do bëhet teatri. Ma më se se keni kuptuar, domethënë. Teatri është prishit i liroi hapësira aeroportit Kukushi. Po. Ismet, po pse nxjerr këto materiale kot apo? A thot për një vit aty. Po. Po për një vit do bëhet atë. Po mira ka. Për një vit po çan këto kota. Po për një vit nga 2018 morti. O ai ket lapsus. Ne kur jemi sot 2018 apo 2020? 2020. E për një vit do bëhet. Sepse unë them ato që bëj. Do bëhet atë që thën. Po. Shqipa, a i thot për një vit bëhet, do më thot, a, do një vit, vit ko, po nuk thot që kur, do më thot, a, po jemi ne budalej, po prinsë do bëhet aeroporti Sarandës, i Vlorës, do bëhet Hekurudha, exact. Do bëhet tunelin Llogaras, pra, teatri u prish që t'i liroj vend, hapsira, për që të filloj ndërtimi i aeroportit Kukësit, kjo ishte, falemderit Armir, s'ka gjo, në ndryqove, shumë falemderit, kjo ishte një ndryqove, Armir ndryqusi e kam my middle name, po, pra kjo nuk, kjo man, kjo bën atë që thot dhe thot atë jo gjithmonë thot atë që bën. A jo gjithmonë thot atë. Ama kur thot që do ta bëj e bën. Kur thot që do ta bëj. Kur ka bër vështirë ta thoj. Gjithmonë se njerëzit nuk e ka bërë, si më thon, po mund të mos. Jo, se mund ta ketë bërë. Po çfarë çfarë, po nuk e tregon. Nuk e tregon, edhe kur e bën, si më thon. Atëherë doli me një pat si tha pak për komunikatën e fundit, se u gëzuar gjithmonë. Nëse na është kaputur shpirti. Ë? Nëse na është kaputur shpirti. Komunikatën e fundit, po kam i takim. Komunikatën e fundit, lutem. Komunikatën e fundit. Ky është komunikimi im i fundit ekskluzivisht për luftën që zhvilluam bashkërisht deri këtu. Si do na lërë ti? Si do na lërë ti tash ti pak se komunikim mo? Po. Ë? Apo siç e mësuar. Me vërtetë i fundit ishte ti, Surelso. Pa jarja, shiko. Sikur na zgjasat e çiko. Jo, shiko, se ky e tha pardjekte që është komunikimi i fundit, apo jo? Ë? Po. E tha pardje? Po. Pra, është komunikimi i fundit. Po. Po i fundit po pardje. Ne bëmë një kurioz me ndëgju deri në fund me vëmendje. Ç'a tha në fund? Që është komunikimi i fundit. Jo. Ma nxjerr sa tha në fund. Të premte kur të dal urdhri zyrtar i autoriteteve shëndetësore dhe kur un me këtë faqe të shpërndaj sa më shumë informacion mbi të. Pra do na flas prap sot më burr, ose ka folë do na flas se s'po e marr vesh tash ti do të thon. Unë mendova se ishte i fundit, se ky e thot fjalën dhe e mban. Po për... Ismet, po i fundit ishte për atë ditë valla. Ai tha ekskluziv i fundit, do të kuptosh koncept. Po. Ekskluziv do thotë që të dali, po. E të të çaj po, ekranet po, vetëm, vetëm po. Për atë. Tani do të çaj ekranet edhe me gjëra tjetra, do të kuptoj. Tani. Po. Tani thot. Flasim për ekonominë. Po. E ti pret ekonomin. Po. Po dollët të fundjavë. Po.
Jua, nënat do t'ja unëzirë me foto ku i keni Facebook. Aha. Si që janë zori ati? Po si reagun qyvetartë kërë e kanë dëgju këte? Aha. Si me nënë ti? Aha. A ta shërë, si reagun qyvetartë kërë e një gjumë kriminisë një kështu? Si do qoftë... Si do qoftë... Ufrim, që të bëhe? Të bëhe t'i ramër, këtë fëtëhe motën, a qalë bravo, e të këtë gjemë në e këtëhe! Dje, mësë luj, dje, mësë luj, mësë luj, mësë luj, mësë luj, ufrim, që të bëhe, le, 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 ufrim, ufrim, që të bëhe, rrot, që të bëhe, ufrim, ufrim, kape, kape, jo, mirë, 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 kape, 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 kape. Dhe këtu kishte shku puna. E ka për ta hangër e gjyëtëtari? E gjyëtëtari ka për ta hangër? Po. Dhe blej prapë televizorin? Jo, mirë televizor, sa të blej televizorin e i, nuk do shofi lajme dhe do dali, e do ta kapin. Do ta kapin. Ma edhe 100.000 lek gjopë, mirë televizor gjikë. Që për ta dhe jemi ne që si thujmë televizorin? E të të shofi televizorin, as telefonat si thujmë, ma e ma ty mo. Gjene parë që kontaktojmë, unë me Ismet, Ismet, qka ne i tre nga kryeministri? Se kam pa Facebooku, shovim Facebooku, pasaj dalim. Që më mori dhe mojë në shokit s'kishe Facebook, jam në haltë matha. Ha. Nuk diku që kohë e komunikatat e qeverista. Në shpallim, aty ku vinë afishet e vdekjes aty ishe? Shoj, shpallim, unë të të një qatë. A ta falenderojmë sponsorin tonë, po, që Vodafone Upcom, po. Që për të mundu realizime e shkujnë akull, u i lejthiza, shkuteni për 30 sekunda publicitet. Mos nge qevi se kemi falenderu shumë. Duke padu, i pysim, i pysim, i pysim, publicitet.